Selam aleikum rahmetullahi wa barakatuh. Të nderuar miq të emisionit ton. Jemi në emisionin e dytë për veprën e mirë. Folëm në emisionin e parë për tauhidin. A ishte tauhidi vërtet arma më e fortë për besimtarin apo jo? A vërtet na ka ndihmuar në betejat tona të përditshme mes shejtanit dhe të këshijave? Ndërsa sot do të flasim për ëmbëlsinë e këtij besimi, për ëmbëlsinë e kësaj vepre. Pse na duken të ëmbla gjunahet? Apo mund të themi, pse nuk na duken të hidhura këto gjunahe? A është problemi vërtet këto hidhi? Se vërtet nuk e kemi shijuar besimin ton? A është vërtet Allahu dhe i dërguar i ti më i dashur se çdo gjë tjetër në jetën ton të kësaj bote? A është Allahu dhe i dërguar i ti më i dashur se vetet tona? Të nderuar miq, këto pyetje do të jenë emisionin e radhës që kemi me Hoxhën Enis Rama, për të vazhduar për tauhidin, për të folur për të vepër shumë të shtrenjtë, për të vepër shumë të mirë, për të vepër të rëndësishme në jetën tonë. Mbas përshkrimit poetik, si kemi bërë zakon, kthehemi në studio për të vazhduar bisedën me hoxhën tonë. Hapen dyer dimensionesh të vrullta, e ti nuk di nga e prej ku këmbë të drejtosh. Shqetësimi që të sinë tënde lufton. Ndërko ti, hap një tjetër dimenzion, ndërmjet dyërsh, hapsirash e botësh. Shpirti ytë është një supernovë. Herë plot dritë, gjallëri e ngrotësi. Më pas ishuar pajet në vetmi. Sa çuditshëm që përsëri kthehet fuqishëm. Dritë e jetë, nga diku lartë kamarë. Ajo dritë fuqishëm gërthen këdo, mrekulli e gjallë e përjetëshme. Sështë rrugë qumështi as mjegullnaje ujore, është dritë prej dritës absolute që fuqishëm dryqon, qdo shpirt besimtari në qdo dimenzion. është dritë Allahut që besimtari ndjek nga dynjaja deri në gjennet. Prej këtu, deri lartë, shihet një rrugë e gjatë, e ndjek unë me shumë vendosmëri, drejt Allahut më qonë ajo me shumë siguri. Ah, kjo rrugë këmbët mi coptoj, sytë lotoj, duart lartë mi mbajti, zemrën pesh maqoj. U etë goja ime, barë ku urit, por zemra ime veç Allah për shpërit. Ja, në fund të rrugëtimit, u hap dimenzioni shpëtimit. Veprat e mia, mëshirën e Zotit takuan dhe në gjennetet e larta, mua më dërguan. Ulur në koltuke, kështjela e lugina pa fund. I veshur me mëndavsh, e me drita mbi kok. I lumtur përjetësisht tani unë jam, se Allahun adhurova të botë. Të nderuar miq, kemi ardhur në studio për të filluar bisedën tonë mbi tauhidin, mbi besimin. Është ligjërata e dytë që do të flasim mbi besimin, për rëndësinë që ka ky besim. Dhe është shumë i rëndësishëm për të ndier shijen e tij, çfarë shije ka ky besim. Hoxh, mirë se erdhët. Mirë se gjeja. Allah ndëroft. Mas kemi folur për rëndësinë që ka tauhidi. Thamë që ndodh që në pengohemi për të shijuar besimin, për të shijuar ëmbëlsinë e këtij besimi. Pse në ndodhë kjo? Fillimisht një duhet të kuptojmë atë që kemë përmendë vazhdimisht, se njeriu kalon në gjendje të ndryshme në këtë botë, mes shëndetit dhe smundjes. Ashtu sikur që e kaplon aspektin e tij fizik, smundja dhe shëndeti, mua ashtu edhe e kaplon aspektin e tij të besimit dhe të brendshëm të zemrës tij, smundja dhe shëndeti. Dhe varet nga gjendja që ai kalon, edhe pastaj ndihen edhe pretimet e zaktuara. Një sikur të në aspektin fizik. Andaj për shembull, Allahu xhallahu ala ka garantuar se imani, besimi ka shije. Pejgamberi sa më ka përmendur. Njerëzit që kanë kaluar nëpër këtë botë, kanë kaluar nëpër gjendje të shëndosha, na e kanë dëshmuar këtë. Atëherë kush gjykon për kënd? A ne me gjendjen tonë që nuk po e ndim besimin, gjykojmë për atë që kanë dëshmuar të tjerët, apo ata gjykojnë për gjendjen tonë? Pa dëshmë se ne nuk mund t'jemi gjykatës në këtë rast. Apo, ka se ne kalu në përgjendet të saktuar të jarëzakonshme që nuk mund t'jemi ne bazë. Andaj, bazë është
fillimisht mbi gjitha, fjala Allahu xhallahu ala, fjala pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, fjala e pastaj fjala të parëve tonë që kanë kaluar në përgjendje thashë të mrekullueshme të besimit. Ata kanë përmendur se imani ka ëmbëlsirë, ka një shije të posaçme, të veçantë, që të kalon të gjitha shijet dhe ëmbëlsitë e kësaj bote. Fakti që ne nuk po ndim kët, atëherë duhet kërkojmë sebepin, shkakun pse kjo nuk po na ndodh. Dhe të gjitha rrugët na çojnë tek një përgjigje. Cila është ajo përgjigje? Na çojnë tek se ne do të kemi një gjendje të smurë të zemrës. Kush e ka shkaktuar këtë smundje të zemrës? E kanë shkaktuar mëkatet. Prandaj Allahu xhalla xhelaluhu thot: "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Do thot e tëra ajo që ju godet juve. E në tërsinë e asaj që na godet, më e keqja që na ka godit është të privuar nga mëlsira e adhurimeve. Kjo është më e keqja. Po valla. Nëse njerëzit e kuptojnë drejt. Qase kjo është më e mira e kësaj bote. Sikur si ka thënë Ibrahim radhiyallahu rahimuhullah, ka thënë të mirët adhuruës e kësaj bote. Jetuan në këtë botë dhe dolën nga ajo pa e shijuar atë që është më e ëmblënte. Ata mund të kenë shijuar shumë gjëra në këtë botë, duke menduar se janë duke shijuar atë që është ëmbël. Por fatkeqësisht, njeriu që vjen këtë botë nuk e shijon ëmbëlsinë e imanit, ëmbëlsinë e besimit në Allah xhallahu ala, kënaqësinë e pritimin e mirë, të këndshëm të këtij besimi, ky njeri pothuajse nuk ka qenë këtë botë fare. Nuk ka ardhur fare. As nuk ka shijuar atë që është më mirë. Andaj çka e privon njeriu, padyshim se e privon mëkatet e tij. Andaj ne jemi të privuar nga pritimi i këndshëm, nga të shijuar të ëmbëlsisë iman për aq sa jemi të prekur nga këto mëkate. A të më them hoxh, ne po na duken të mëla gjunahet. Ose nëse do ndryshoj pyetjen, do thoshëm thëm pse s'ta duken të hidhura gjunahet, sepse nëse besimi ka shije të ëmbël, i vi që kundër të gjunahet kanë shije të hidhur. Po, po dyshoj. Pse s'na duken të hidhura? Nuk na duken të hidhura mëkate të lëndëruar për shumë shkaqe, për shumë sebepe. Mund të përmendni disa prej tyre. E para është se kemi dhënë përparësi asaj që është afat shkurte dhe asaj që është afat gjate. Ose sikur që ka thënë një nga prisit e mëkatarëve, apo ka thënë më mirë një zog në dorë se 10 në qiell. Nga se njerëzit kanë prirje që gjithë mund të jepin përparësi asaj që është momentale, edhe pse është e mangët, edhe pse nuk është e përsosur, edhe pse është afat shkurte ndaj asaj që i pret. Nga se nuk kanë sabër të shkojnë drejt atij që i pret dhe nuk kanë bindje të mjaftueshme ti besojnë atij që u premton më të mirën. Andaj shumica e shpenzojnë kënaqësinë në këto të përkohshme çështje. Po. Ndërsa besimtarët janë të lidhur me premtimin e Allahut azza wajel. Ata e dinë se kjo botë, që ata janë në këtë botë, nuk është vend ku duhet shpenzuar të gjitha kënaqësitë. Nuk është vend ku njeriu duhet gjithmonë të vrapon pas epsheve, pas nacive të ti, nga se ka një rol caktuar në mision caktuar. Sikur që për shembull njeriu që do të jetë i suksesshëm në shkollimin e tij, apo për disa shokët e tij vrapojnë, luajnë, shetisin, ku e diun çfarë ahengje të tjera organizojnë, ai është i përkushtuar libër. Po, ai është duke pretuar në fund lodhje, në fund mundime. Mi po në këtë mundim ai është më i kënaqur se ata që duke shpenzuar kënaqësinë para kohë. Nga se kur fillon këtë kënaqje të pastaj, apo ata do të jenë në mundim edhe vuajtje. Madje edhe ky përjetim i këndshëm i shkurtër do të shndruhet në material që do t'i dhunon dhe do të ushqen zemrën e tyre me vuajtje dhe dëshpërim. Ashtu edhe besimtari. Ai është një angazhim tjetër tash sot. Ai është një punë tjetër. Edhe pse ndoshta ballafaqohet me vërtetësi. Edhe pse ndoshta ballafaqohet me sfida të ndryshme. Por megjithatë, në emër të së ardhmës që Allahu xhallahu ja ka premtuar, ai hiq dorë nga ato që njerëzit mendojnë se andaj nëse nuk i kemi dorë kështu, nuk kemi të gatshëm për të sakrifikuar. Atë domosdoshmërisht nga kjo, mëkat na duken të ëmbla, nga se nuk do të kemi burim të ëmbëlsirës. Sikur që për shembull, sot njerëzit nuk dinë ti për shembull e din shumë mirë me sa njerëz ke kontaktuar nga ata që janë penduar, atë penduar. Të shumë. Për shembull, unë di disa prej tyre që thon kështu, thotë hoj un përpara nuk kam mund të paramendoj jetën për shembull pa dalë me ndonjë femër. Si jetohet njëri kështu? Do të ai ka kufizuar, ne ka qenë po. Do tash jeton madje i duket kjo gjë është e urrejtur. Shumë.
pse i është njëti person, apo është i njëti njeri, njëti në vend jeton, njëta rrethona, çfarë ka ndryshuar? Thash ka ndryshuar se tash më shikon dikun tjetër dhe ka angazhime të tjera. Më kjo nuk i bën përshtypje më. Sikur se edhe ne kur kemi qenë të vegjël, na ka bën përshtypje një kamionet e vogël, madje ka qenë tër lumtrinë aty. Po tash nuk bën përshtypje, mund të kesh me qindër nuk bën përshtypje. Pse pse je pjekur tash këtë angazhime? Do të thonë njerëz mbetën të papjekur për të njëjtën të tyre. Apo tani edhe u bën përshtypje gjëra të caktuara që duhet të kalon atë. Njeri u pjekët kalon faza të caktuara, nuk duhet mbetë gjithmonë njëjtën gjendje të keqe, të shëmtuar, apo andaj dua të them që besimtari është pjekur. Imani i tij e pjek. Dhe fillon që tash me diçka tjetër shikon. Deri dhe dikun tjetër, ai ka tjetër problem të angazhim. Isha adhuruës të kësaj bote fatkeqësisht vrapojnë pas gjëra, aty duke si keni kohë të humni për këtë çështje. Apo mirë po, përderisa nuk jemi të pjekur deri në këtë mos, na bën përshtypje një e përsaktuar, na bën përshtypje diçka shumë të shesëm për hershëm për përkohshëm. Andaj kur kjo gjendje krijohet tek zemra e robët, padyshim se fillojnë mëkatet të kalojnë nga e shëmtuara në të pëlqyer dhe të mirën. Kjo është e para. Që shumë është e rëndësishme ta kuptojmë. Andaj mendoj se papjekuria në i bën mëkatet të ëmbla. Wallahi nëse pjekem, pjekemi apo kuptim të asaj që dim me çka duhet mirëm. Dim çka është e rëndësishme, sikur të thotë Malik ibn Dinar. Thot unë çuditem si ka mundsi një njeri të flan rahat kur e din se nën të zjarrësh duke u ndezur, ndërsa mbi të gjenitur duke u zbukuruar. Ne jemi në mes ne jemi botë tjetër. Ne kemi angazhime të caktuara të tjera, ne nuk kemi kohë tu me gjëra të tjera. Madje për ne është degradim që njeriu në udhë bila të shet diçka që absolutisht s'ka kur fa vlere. Të blen diçka që nuk ka, sikur që i dërguari sallallahu alaihi wasallam shpesh u sjell të ashabëve të shembull të kësaj natyre. Apo për shembull ka kaluar një ditë para një ngordhësire, dhe tha kush e blen kët për sikur se ne them për 1000 euro. Thanë ja Rasulullah, kë nuk vlen as 2 euro nuk vlen. Ti ta vlen për 1000 euro. Tha çështo e dunjaja pra, ju e bleni për më shtrejt se kaq. Nuk ja vlen të blihet. Por kush e bën kët? I papjekuri. Njerëz që nuk din ku janë nis, nuk din çka janë duke humbur me kët. Atër fatkeqësisht në kët huti, në kët papjekuri fillojnë edhe gjëra të këqija të duken interesante. Fillon të duket edhe mëkati interesant, të duket fatkeqësisht edhe ëmbël e kështu me radhë. Andaj mendoj se ka shumë shkaq sikur se ka vlerëruar. Po kjo është rëndësishme të kuptojmë se duhet të pjekemi. Ka qenë faza aktuale adoleshente. Ka kaluar, është duk diçka interesant, kaloj vëllai ndërruar. Ka kaluar më çështë më. Të pjeku, ngritu. Kshiko për çka kjo në këtë botë. Qartësoj. Po qartësoj, kshiko. Fillo të ndryshosh tashmë. Tash është një shije tjetër jetës. Kupton të tjera gjëra. Të ecim përpara drejt suksesit dhe drejt shpëtimit. Atë që ne munduar gjatë gjithë emisioneve tona në rrugën drejt Allahut kemi qartësuar konceptet. E munduar që kushdo që për besimtarve apo jo besimtarve që na shikon të qartësohet të piqet këtë rrugë. Atëherë mendoj duke folur për shijen e besimit, le të futemi konkretisht. Si ta shijojmë besimin? Çdo gjë që vërtet na ndihmojnë ose e kuptojmë ne që unë po shijoj besimin. Po. Vëllëndëruar, ne nuk wallahi ne nuk e kishim ditë çka është besimi nëse Allah nuk na ka lëmuar për të. Sikur se i ka thonë Allahu xhallahu pejgamberit i ka thonë. Allahu xhallahu wala i ka thonë pejgamberit ma kun te tadri mel kitab wala el iman. Ti çfarë din çka është Kurani? Çfarë din çka është besimi? Ti nuk din asfa, nuk dimni. Nuk është kjo shkencë që zbulohet. Nuk është kjo kombinim elementeve kimike absolutisht. Kjo është informat e Zotit të gjithësisë. Ai na ka mësuar kët. Dhe Zoti i gjithë na ka thënë se imani ka shije. Imani ka shije, nëse qoftë ai ka thënë ashtu mbetet. Dhe Allahu xhallahu ala e ka lajmëruar dërguarin e tij sallallahu alaihi wasallam se imani përjetohet këndshëm apo përjetohet me një shije të ëmbël. Dhe i dërguari sallallahu alaihi wasallam thotë kështu. Thalathun men kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Tri gjëra kush i ka ose te kush gjinden përmes tyre do ta ndihen ëmbëlsinë e imanit. Drejt për drejt. E qartë. E para, nga to, që të jetë Allahu dhe i dërguar i ti më të dashur të ky se gjdo gjithë jetën këtë botë. Kjo është besime. Ta kuptojmë dhe, shiko këto thotë Allahu dhe i dërguar i ti. A nuk është kjo shahadete? A nuk është kjo dëshmije e besimit? Po kjo është.
Në qovë se ne e kemi kuptuar drejt dëshmin e besimit, dhe në qovë se ajo ka zënë, rënë, thellë në zemrën tonë, do mos dëshmërisht, do të përdonë frutët të ëmbla. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Andaj, kjo është argument i qartë për këtë që unë timi duke biseduar. Se besimi e sjellë ëmbëlsirën. Se besimi i drejtë, shiko, nuk ka thënë kush thot la ilaha illallah. Këtu nuk ka thënë. Këtu nuk ka thënë kush beson la ilaha illallah. Jo. Po këtu e ka zbërthy praktikisht kuptimin e drejtë të asaj që ne e dëshmojmë në raste të caktuara, si kurse namaz, apo në raste të tjera kur themi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Andaj nga ky shahadat, nga ky besim kërkohet apo që Allahu xhallahu ala dhe i dërguari i tij të jenë më të dashur për neve. Se çdo gjë në këtë botë. Kjo është ajo që duhet fillojmë udhtimin drejt kësaj ëmbëlsire të besimit ton. Po të besimit. Përmes këtij kuptimi. Pastaj si bëhet kjo mund të jetë në vazhdim të muhabetit ton. Po kjo është më thon dashuria më shumë se për çdo gjë tjetër qoftë vetë tona kur plasë dashuria për Allah profetin sallallahu alajhi wasallam, duhet jemi përparësi dashurisë për Allah profetin përpara çdo dashurie tjetër. Qoftë dashurisë ton personale. Vëllai i nderuar, Islami nuk ka lënë hapësir për hamendje. Islami nuk ka lënë hapësir për komente boshe. Është praktik dhe është i qartë. Ndërsa njerëzit mundohen që të justifikojnë gjendin e tyne të zbeth për balë Islamit me arsye të paqëndrueshme. Allahu xhallahu ala na ka përmendur përmes Muhamedit sallallahu alaihi wasallam se njerëzit kur të vdesin do të kalojnë nëpër një provim i cili është i kësaj përmbajtje që unë ti po bisedojmë. Në varr njeriu do të pyetet kush ka qenë Zoti. Ata mërmendin se një provim i madh jetësor. Kjo është provimi i jetës, nuk është provimi i shkollës, nuk është provimi i punësimit, nuk është provimi i ndonjë tendere të caktuar, jo. Kjo është provimi i jetës tënde. Provimi më i rëndësishëm në jetën tonë është ky në varr. Ata mërmendin se provimi më i rëndësishëm në jetën tonë mundet me thjeshtësi të kalohet duke thënë për shembull Allahu Së pa mundur. Kush është Zoti yt? Sot. Kush është Zoti yt në shtëpinë tënde? Shumë njerëz e kanë Zot Allahun në xhami. Vetëm. Po. Por për ta nuk shihet se është edhe në punë. Ka se njëri i cili mashtron, gënjen, vjedh, bën mëkate. Ky dërgon sinjale të qarta se në këto momente Zoti i tij nuk është Allah. Nuk po flasëm për dalën nga feja, larg asaj, nuk po flasë për ta zhvishni nga besimi, po flasë për ndikimin e këti konfirmimin një dhe ditë për detshme. Andaj ka thënë pejgamberi sasëm në hadithin që të smënë Bukhariu, hadith Ibni Abbas, r.a. ka thënë, në momentin kur zinaqari bën zina nuk ka besimtar. Kjo nuk nënkuptan sa i del për feje, po nuk paramendohet aj, ku është imani atëherë? Si mund thua Zotim është Allahu? Ai që më shikon, ai që më din, ai që më mën presi, dhe unë e bëj shkelje, keq mendur këtë nuk e bën. Por, sikur se kanë një abase, kanë pyetë, kush ka imani? Ka thonë ngritë sikur se ksula, kur njëri e desh, këmish, apo, dhe rrin sikur se hije mbi kokën e tij. Nuk rrin tek ai kur ai bën mëkat. Në momentin kur largohet nga mëkati, i kthehet përsëri atë. Andaj nuk është e mundshme që të bashkohet. Apo nuk është e mundshme. Nuk bashkohet me besimin e pasur, nuk po flas për besimin në rrugë juridik, që ta shpallim dikën juridikisht besimtar dhe jo besimtar. S'po flas për këtë. Po porat për një besimtar që përjeton kënaqësitë të këtij besimi, e ka kuptuar drejt. Apo ky njeri për aq sa është prezant ky besim. Kush është Zoti i shtëpinë tënde? Sa njerëz na i dim apo që dështojnë në praktikimin e islamin në familje. Nuk është ajë që është në gjami. Është tërësisht tjetë personalitet. A në shpeshëm u them, vlëzërve, kështë edhe në gjemat, u them, kur ka ardhë i dërguar i sallam, i tristuar, i friksuar nga shpallja, kur është rëngoj Gjibrili. Ku shkoj? Të gruaj e ti, të këfamilja ati. Dhe kur i e shpallohës i këtë shqetsim, çfarë i tha gruaja e tij?
tha ty nuk të përshër Allahu kur. Ka se ti e që bën këtë, e bën këtë, e bën këtë, e bën këtë, e numërej 6 cilësi vlera të bazat të moralit. I them disa njerëz, edhe vetësim. Në qëfë se të kërkuen nga gratë tona, apo të na përshruen se si jemi ne, apo. A do t'jemi ne ata që tjetë na njojnë. A kemi letënjoftimin e njëjtë ne, si në familje, si në punë, si në shoqëri, si në rrugë, si në gjami. Kjo është problemi se nuk njim në këta tjetër. Se nuk e kemi shahadetin, nuk e kemi besimin gjitha andërën. Nuk është Allahu më i dashur jo në gjitha jetën aspektit tona. Jo, më i dashur është a mund t'jën gjami, por jo edhe shtëpi, por jo edhe në punë, por jo edhe në rrugë, por jo edhe atje edhe atje. Ande për eza kemi kësëllë i lera manije, kemi edhe shkëputje, ndërprejnë në knaci. Po sa fillon mu knaqë, vija e faza ku ka shkëputje, dhe këthejmë përsëri në plokshti dhe lodhje. Pas të i përsi, kështë më rrëtë, nuk u bartë, kërkohet një lidhje, një kontinuitet i vërdushëm i kësa energjie, që gjithë mund të përjetojmë këtë knaci. Andaj, fillimisht, kush është Zotit një jetë në tënde? Kush? Mas më thuaj, Allahun e besoj, nuk po kërkoj, thash, konfirmim juridik. Apo, po kërkoj konfirmim të një atyre tjetër. A është me të vërtetë Zotit Allahu? Praktikisht. Sikur që Omeri radiallahu anu kështë do natën që të kërkën, që kanë problemet e shëqërisë, kështë ishte halife, ishte i përgjeqë për përgjeqësin e ti. Dhe, pa një dritë të ndezën një shtëpi, dhe ndëgjë zëra. U afrua, mos kanë në problem, ndëgjë një bi, duke komunikuar dhe debatuar më në nësaj. Ato ishin shqicët të qumësit. Dhe pregaditin qumës në shqishe që të shesin nesën më njës. Dhe nëna tenton të që të vendos të ujë në qumës. Dhe sa bie i thoshte, nën, a nuk e din të se Omeri ka ndaluar këtë qështja? Nuk lejohet. Omeri ka ndaluar, nuk bën të përzim. Tha, e kuna është Omeri tash? Dhe sa Omeri po i shete. E tha, kuna është Omeri tash? Tha, në qofë se nuk nashe Omeri, e Allahu ku është. Këtë ndjeni të shrujmë? Nuk më rëzim, a më shetë ti mua, apo më shetë aja, apo më shaj. Apo, ti jemi të ndërgjeshëm se Allahu po nashe. Ky besim s'jelë të nësi. Ky besim pëndën nga më katët. Andaj, Allahu që tjetë më i dashë për mua, në nënkuptan që fillimisht të kemë parasysh Allahu Gjellewala para njerëzve. Të kemë parasysh lavdrimin e Allahut dhe qërtimin e ti para lavdrimit të njerëzve dhe qërtimit të njerëzve. Gjithashtu them njerëzve kështu të dhe me një shemë më tjetër. Kur ti e merë rogën vlenderuar, apo a ke rogën mujore e merë, për shambull, sot dhe qofta e, dhe e cakton bugjetin, mujor, do të kemi për shambull, kemi hytë hyra 300, 400, 200, sa më nësi sa është, apo me njerën e ndojmë, do të këtë paguar telefonin, do të paguar rrimë, thamë, para se të fillesh me ndojmë edhe kafshatën e gujës të ndë, sa jëmë për Allah, sa jëmë për Allah në këtë që ti pa e merë, sa? Që Allahu të jetë më i dashur për mua. Fillimisht shikoj obligimin e Allahut që kam. Andaj besimtari gjumin posa ta përfundon, posa qohet nga gjumi. Çfarë bën? Fetarisht. Hambuk? Jo. E fal sabahun. Fillimisht për Allahun obligimet, pastaj shikon punë tjera. Pastaj shikoj andaj kjo është jetë Allahu më i dashur. Ëmëlsinë e besimit tënd. Të shikosh fillimisht e para thash dit Allahu më i dashur për ty, nën kupton që fillimisht të interesohesh për lavdrimin dhe qortimin e Allahut. Para lavdimit që rrimë të njësë. Të kujdese për shikimin e Allahut, para të se të kujdese për shikimin e njësë. Apo. Të kujdese për obligime që kinë dhe Allahut, para se të kujdese për obligime që kinë dhe tjerve. Sa njerës hutohen, habiten, për shambull, në rasët saktuar, akon në kush i smuret, dhe shkel kufi, nuk pyta është halal, a bën, është, më rëndësirë që këtë shërot. Nuk kam më rëndësi. Ajnë letë vdes, më rëndësirë së Allahut e të knaqër. A kjo është e vështirë. Allahu nuk e lende me vdek, mëske ti frik, nga se ka rrug dole shratike. Por ta kemi këndin të instaluar. Para se të nga kap emocioni për fëmijin tonë, qëfar pojndodh, apo të këzoti. Qëfar thot Allahu për këtë vëprim? Të ke fund, aje ka dhenë, aje merë. Apta. Besimtari me këtë kuptim, vëllahi nuk ka qare për përtu e mëzini imanit. Nga se Allahu është para gjëgje për te. Para gjëgje, e Allahu ejnë Allah, si kështë thë aja. Në që sëmë bërë nuk nëshe, hejnë Allah, e Allahu ku është, ku është Allahu, hajnë nëshe, le tjetë kërë rëndësishme o inën a ime, o i baba ime, apo o birim, o gruaj a ime, le tjetë e rëndësishme kjo. Andaj edhe ju këmi thëmë muslimanë në vazhdimisht, le tjetë edukata familjare, e ndërtuar në mbikëqyrën e Allahot, jo mbikëqyrën tonë,
Ka se ti kot i raf mi të tu, kot bësh tutor i vazhdush me ty në kujdestar. Kur largohen nga shikimi të çfarë bëjnë. Por edukoj se Allahu të shef. A në sikur që i kështë të thënë njëri nga edukatorët zelëshëm dhe të përgjelëshëm, njëri nga fëmijëve i kështë të thënë, thuaj sot 100 herë nditje Allahu më shef. Kështë i vogël. Thashtë Allahu më shef, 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 Allahu më shef. Nështë fillim pa në e këptim të malë. Pasa një kur, tha, thuaj ka qërë, ka qërë, ka qërë, dhe fëshoj duke minimizu. Apo, nga se nuk ishte më nevojt të thënd, nga se ishte regjistruar. Dhe pe kështu, tha e pegamës në Binjabasit. Binjabasit është i vogël, ishte 8 veqar, 9 veqar. Tha, ehfadhillaha, jahfadhke. Me Allahun të ledhë, ruje Allahun, Allahun të rënë ty. Nuk tha ruje babën, ruje ata, ruje Allahun, Allahun të rënë ty. Ruje Allahun kër je lejë, kër je mirë, të ruan Allah kër je vështirë. Ruje Allahun që lejë gjelalu. Dhe i tha në funda, po, shiko, kjo është Allahun me përparsi. I tha, në qoftë se të gjithë njerëzit dhe gjinët do të grumbulloheshin dhe do të kuvendonin apo dhe do të thornin kurthe kundër teje, nuk ka mundësi të bëjnë asgjë që Allahu s'e ka caktuar. Shikoj këtë djalë të vogël, 8 vjeçor, e lidh me Allahun xhelalu ala, andaj gjithmonë ke parajsh Allahun xhelalu ala. Në qoftë se këtë besim ne arrim ta instalojmë në zemrat tona, ne i kemi dhënë përparësi Allahun xhelalu ala para çdo gjëje tjetër. Dhe biseda hoqë, besu se në kalej dhe minu stash i pjesës e parë, duke qënë se shërëndësishme të flasim për Zotin, dhe për pjesën e parë që tjetë gjëja e parë, me dashur, më shumë se gjë tjetër. Do flasim për pjesë tjerë, për me njerë, mas të këthemi në pjesën e dytë për të emisionit tonë. Ndërruar miqë, atër le të ndjekim intervjisa që kemi marrë dhe opinionet në lidhje me besimin dhe shijen e besimin dhe këthemi me njerë në studio. A ka shije besimi? Falendrimi që Zotit si na ka bë besimtar. Me besimin, Allahu Xhele Xhelaluhu, si ka qunë zemrat tona, është knajsi shpirtnore. Me besim kuptojmë, do a thonë, fjallën besimtar, ty krytë dhe isa obligime si Zoti i ka ba detyrim. Me falin e namazit, me dhanin e zekatit, me kryrën e haxhit, janë kushtet. Mirë, kur ne ha mushim shiojmë diçka, me besimin shiojmë? Pa dyshim. Është original sikur ushqimi si ham, është edhe besimi. Për Zotin unë, do të thonë, me më kalu një vakt, pa falë, më duket se diqa më nga në shpirtin e në zemrën e në trupin tem. Pra, ndjej sikur, ndoshta jo një vakt ushqim me hangër, po mas me pas hangër, por sikur mas me pas hangër 4-5 vakte. Asë më ngesë ndjej në zemrë dhe shpirtin jem. Si da krahasoj shijen e besimit? Shijen e besimit unë mund ta krahasoj, se si kur ushqihet trupi, do të thonë, me ushqim për me dalë, me lëviz, një ashtu dhe shpirti, ushqihet me besimin e me imanin. Pra, kja është një vetë më vëndi e Zotit që nga kalon ne, e këna pas risk me këtë. Nuk e ka gjithë kush, veta që si ka dhe është Zotit. Allah që bëllëft. Allah e ndërë, falmërështë për ishë. Normalisht, në më thonë që ka shije dhe kur flasim për shije në besimit, shkon ndërmend ëmbëlsia edhe është logjike domethënë. Sepse është besimi është një gjë që të krijon një gjendje shpirtërore dhe një qetësi të asaj që është shpirti, që çdo kush edhe i thjesht me qenë e kupton që për çfarë po flasim, që kush nuk e ka provuar nuk e kupton, nuk mund të arrijë ta kuptojë deri në fund këtë që po flasim, kurse një tjetër që e projeton besimin me adhurimin e krijuesit gjithësis në formën më të mirë, si që në e kalon traditën profeti s.a.s. me namaz edhe me agjerime, me haxhe, me zekat, me gjitha to adhurimi që ne i njofim prej islamit, vetëm një që i praktikon këtë gjëra mund të ndihë edhe të aprovoj deri në fund atë për cilën neve po flasim. Kush më shumë e kush më pak, por prap se prap jemi të gjithë si thuash në të njëtën në të njëjtën situatë, pra në një gjendje shpirtërore të paqshme, domethënë të qetë dhe të plotësuar, që nuk ka nevojë për gjë tjetër përveç se për këtë gjë, domethënë, për adhurimin e Allahut. Nëse mungon kjo shije, si ndihet njeriu? As dua ta di, as dua ta imagjinoj veten pa besim. Është një gjendje që unë bileu mund të isha edhe dëshmitar një diçkaje që e kam pranuar Islamin në momentin
më të vështira të jetës time, në pikën më të ulët që kam shijuar ndonjëherë, domethënë në moshën që unë në momentin që unë pranova Islamin, kështu që për mua ka pas vetëm ngritje, ngritje, ngritje. Të nderuar miq, jemi kthyer përsëri në studio për të vazhduar bisedën tonë dhe po flasim në pjesën e dytë të ligjëratës së dytë mbi tauhidin, për shijen e besimit. Hoxha, shpjeguam dhe të kaluam tham kohën duke folur për shijen e besimit dhe përmendëm ke hadithi pjesën e parë që është një nga shenjat, më thënë që të shëndjesh shenjën e besimit, ditë Allahu të dërguarin më i dashur se çdo tjetër. Folëm që si ti jetë Allahu më i dashur se çdo gjë tjetër, tham në shikim, në kujdesje dhe në obligime që kemi ndaj krijuesit ton. E vazhdojmë ndoshta me pjesën e dytë të kësaj shenje për të shijuar besimin. Po, në këtë hadith ka ardhur që Allahu të jetë dhe i dërguari i tij. Normalisht, kur është Allahu xhallahu ala më i dashur jon, domosdoshmërisht do të bëhet i dërguari. Qase kush na mëson neve çka don Zoti xhallahu ala? Kush na mëson neve për obligimet ndaj që kemi ndaj tij? Kush na mëson neve për kufit që duhet të kemi para tij? Allah pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ai është i autorizuar nga ana e Allahu xhallahu ala që të flet në emër të tij dhe të na mëson neve si ta shijojmë. Po, si ta shijojmë ambësinë e imanit dhe çfarë Allahu xhallahu ala është i kënaqur me të. Në përdu ke pasë parëmishë se njerëzit kanë mundësi që ta keq kuptojnë këtë, ka arë dhe kjo e përmendur. A ka njerë që e kërkojnë Allahun xhallahu ala, dëshirojnë që të Allahun më i dashur për ta, mirë për gabojnë rrugën, për ne ka arë të përmendur i dërguar i ti. Ashtë e realisht nuk ka nevojt përmendur, është e gjithdishme, po për shkak se njerëzit kanë prilë për të keq kuptojnë këtë rafsh, është përmendur dhe kjo. Andaj, nësa ajete në Kur'an, Allahu xhallahu ala përmend se besimi në Allahun është i lidhur ngushtë me besimin profetit sallallahu alajhi wasallam. Me besimin profetit. Por besim i drejtë profetin sallallahu alajhi wasallam. Sikur që kemi folur edhe më herët për besimin e drejtë në profetin tonë Muhammedin sallallahu alajhi wasallam. Andaj kur bëhet i dërguari sallallahu alajhi wasallam më i dashur për neve. Nuk bëhet më i dashur për neve atëherë kur ne jafesim ditëlindjen. Nuk bëhet më i dashur për neve atër kur ne vurim apo varrim emrin e tij në mure. Nuk bëhet atër më i dashur. Nuk bëhet më i dashur për neve Muhamedi sallallahu alaihi wasallam atër kur ne për shembull vizitojmë varrin e tij, sikur sa mendojnë. Ose dërgojmë selavat vend pa vend për të. Nuk bëhet kështu i dashur pejgamberi sallallahu. I dërguari sallallahu alaihi wasallam bëhet i dashur duke ndjekur atë që Allahu ka thënë Kur'an. Kul in kuntum tuhibun Allah fattabi'uni. Dhe qoftë se e doni Allahun, na tha me parë është e para me dorë Allah. Do të kërkojmë ndaj Zotit, po. Atëherë më ndiqni mua. Që i dërguari sallallahu alajhi wasallam tiet referenca jon kryesore për besimin ton. A është besimi i muslimanëve sot në përputhje me mësimet e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam? Përfatkeq, jo. Shpesh herë jo. Për shembull, i dërguari sallallahu alajhi wasallam ka vdekë vë nderuar. Para no ai ka vdekë. Duke vdekë, thot mos e shndroni varrin tim në vend vizite. Mos, ai po vdes për këtë stil. Sa musliman ti ke pa vet, kur shkojnë në xhamin e pejgamberit, kthehen ka varri i tij, e vizitojnë, sin rreth i bëjnë dua aty. Ai ka vdekë duke bërë kështu. Po këta nuk e kanë marrë besimin nga kë. Ka marrë besimin nga dikon tjetër. Nuk mund të dojnë atër. Sa ka tjera kuptime të rëndësime të besimit që nuk janë të maruna nga i nërguar i sallallahu alai sallam. Andaj besimin në Allahun të marrë nga Muhammedi sallallahu alai sallam. Mënyrë e adhurimin dhe Allahut të marrë nga Muhammedi sallallahu alai sallam. Kja është mëstjepën për parësi askujt. Sa rëndodhë për shamu që njerëzit thuët është hadith. Thuët po hoxha ka thunë kështu. Mëndru, hadith, ka thoni Muhammedi sallallahu alai sallam nuk guxon të dëgjohet asnjë z. Kur dëgjohet ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Mund kemi mos pajtim pasaj në kuptim të hadithit. E kemi hadithin për bazë, por dikush e kupton kështu, dikush kjo është tjetër çka. Mirë po. Të nisemi nga baza të paqëndrueshme të mendimeve të njerëzve. Apo dhe të refuzojmë hadithin e pejgamberit sa që çfarë jep me kuptu përreç aso që thamë maherët, se këta njerës nuk e kanë referencë pejgamberin s.a.s. në përsaktimin e adhurimeve të tyre. Qoftë në sasin e tyre, në formën e tyre, në metodën e tyre, qëka të qoftë të tërë? Gjdo që e marim nga Muhammedi s.a.s.
ndjekja e tij, pasimi i tij. Gjitha këto janë që e përbën këtë pjesë. Që ishin kusht për dashurinë e Allahut dhe lëshën. Po, dhe pastaj ishin kusht për ta shijuar mëlsirën e besimit. Po, e besimit. Andaj kështu e dashën ashabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. E dashën me të vërtet dashuri të pasimit. Jo dashuri fjale vetëm. Fjale. Po dashuri ka njerë disa njerëz e dojnë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Po dashuri abstrakte. Nuk din ta konkretizon si e don ti. Po ne edu, po ta shoh. Nuk ka. Si mund ta dojë Muhamedit sallallahu alajhi wasallam? Apo kur ai thot mos vepro kështu, thot unë nuk mund me lë. Atë ku është dashuria? Wallahi sot një njeri subhanallahu për hir të së dashurës së tij. Fillon të bësh çdo gjë që ai kërkon. Ka njerëz na kanë treguar që ka pas ushqime që kur si kanë ngrënë. Asi si kanë pëlqyer fare. Me faktin që e dashur aty tash i pëlqen atë ushqim, edhe kjo do shumë atë ushqim. Të shkon në një vend caktuar, ka pas nga vepra më të urrëtra. Ta shumë e don dhe për pse, nga se e dashur aty e don këtë. Ose kundërta, i dashuri i saj. Ndon gjithë aty. Po. Atërku e dashuria ndaj pejgamberit, kur sa i thot kët unë nuk e du, këtë urrej unë. Ne ende po e dojmë. Ku e dashuria? Ai thot unë këtë pëlqej. Ne ende se kim për çefi. Atër, ku është ajo që duhet t'i japim përparësi të dërguarit ose para çdo gjëje? Që ta ndim ëmbëlsinë e imanit. Ta ndim, do të thotë, shihen realet të këtij besimi që Allahu xhallahu xhelalu ka dhëruar me të. Prandaj, sa ne nuk ndim kënaqësinë këtë besim, nuk na qetëson zemrat, apo nuk na ushqen me, sabër, nuk na ushqen me mbështetjen e Allahut xhallahu xhelalu, nuk na ushqen me fuqi për të kaluar sfidat. Sa herë ky besim nuk e ka këtë rol. Mos kërkoj askund fajin. Shikoj vetëm këtë pjesën e parë. Ndoshta ndokun në ndonjë pjesë të sënde ende Allahu dhe dërguar nuk janë të parët. Ti kërko, nuk di unë. Ti kërko, ti e din shumë mirë, ti kërko, ti e din dikun. Por ti je kërkues i sinqert. Jo si mbyllëzi edhe nuk po shihet asgjë. Ja, hapi syt, shiko mirë. Ndodh ndonjë pjesë titës end aktu e gjeta. A dhe edhe Omer radiallahu anhu ishte i sinqert. Ta ja Rasulullah. Të dua më shumë se çdo gjë në këtë botë, pos vetes time. Ishte i sinqert. E dua vendim më tepër. Tha la ja Omer. Ende jo. Deri sot më duash mua më shumë se veten tënde. O ti je i gatshëm që për mësimet e mia edhe veten të lësh kaq. O detër. Unda në mire, të ja Rasulullah, ty du ma shumë se vetën time. Shri si qartë, e për, pa e përmesoj me njerë. Tha, el ani Omer, e tash Omer, tash po në regullë. Shriko, Omeri, mas gjithat të sakrificave, mas gjithat aty në kontributeve, mas gjithat imani i përzu me gjenet, ende, nuk ishte shtrir këtë dashuri në gjitha aspekt që duhet. E ku imeni, Allah dërru? Ku imeni? A te duhet të shikojmë, se a thua mod, a është realisht Allahu dhe dërguari për një më i dashur për një. Nga një disa njerëz vinë dhe po thuaj se kërkojnë një farë lloj arsyetimi nga ana e hoxhës. Po ne atë thotë hoxha, po mirë ti, po hoxha më tha mirë. Nuk të kryjmë punën me të mirë vallahi, nuk të kryjmë punën ai mund e tërë botë atë të mirë, ti di se nuk është mirë. Sepse ti e di që nuk është mirë. Po ti di se nuk është mirë. Por të njerëz kanë dëshirë që të justifikohen me tjerët. Të ketë një urë, hoxha. Po, se tjerët po dhe mire, të apshonë mire, me sigurën s'pe një vetën time. Po si të nuk e një vetën të ne më mirë? O vla, gjdo kush e një vetën ti më mirë tjerët. Mund të shtiremi se nuk njëhemi. Mund të habitemi. Ku e di unë qëfar tjera shpetë të themë. Por, si do qoftë? E qoftë se thelojmi në brindën, ne e dim shumë mirë. Ti e din shumë mirë se korre, apo alarmi në masë sabahot, apo dhe të thret nefësi për gjumë, kënë e ki më dashur. Ti e din shumë mirë, unë nuk jam aty të shikaj, ti e din shumë mirë. Apo, ti e din shumë mirë kërë jenë mesit caktuara dhe është kuha namazit dhe ndihësi kompleksuar, tash më zvaltën, ti e din kushë më i dashur, tash të këtë, ti e din. Kushë më i dashur për ty, a vetja jute dhe autoriteti jute, apo më i dashur është Allah dhe i dërguar, ti e din. Ti e din në momentit kur vije mundësia për të fituar, se Allah nuk është i kënaqur me këtë, e din në këto momente. Kush më i dashur për ty? A dhe ne çdo ditë japim provime të kësaj natyre, çdo ditë. Dhe për aq sa fitojmë nga poenat, në këto provime, për aq i me të gatshëm provim për fundbar, kur bim në varr, kush është Zoti?
Allahu. Po, se 90%, 95% dhe Allahu ka qenë, normal që duhe Allahu. Por gjitha fushet e jetës, s'ka qenë Allahu majdashë për neve. Ka qenë gjumi, ka qenë epshi, ka qenë egoja, ka qenë autoriteti, ka qenë shoqëria. Si ka mundësi ky shkret të të varë, zotë i mështë Allah. Po s'ka mundësi vallaj, po nuk është e mundshme. Nuk është e mundshme. Andaj, asë nuk ka mundësi të përjetën e mbëlqin e besimit, e asë nuk ka mundësi të kalen përimin jetësua në varë që e ka, e asë nuk ka mundësi të përfiton nga shahadeti la ilahin illa Muhammed Rasulullah, ditë në gjykimit të vërë. A i mund tjetë bartë si saj, por ju edhe përfitus nga ja. Mund tjetë bartë si përfitus. Allah në rujtë haqë. Amin. A të më dhe se erdi fundi temës të që folim për të hedin dhe besimin, jemi ke veprat e mira, duke në mundur Allah shalën e emision dhe tjetë flasim për veprat e tjera të rëndësishme në rrugën të ndrët Allah. Allah në rujtë haqë. Dhe ty Allah shpullit. Allah shpullit. Të ndëruar miqë, mund tjenë bartës të fjales la ilaha illallah, por jo veprues të saj. Me këtë këshill të hoxhës së nderuar e përfunduam dhe veprën më të rëndësishme të mirë në rrugën tonë drejt Allahut, që ishte tauhidi. Takohemi në misionin tjetër me veprë tjetër të rëndësishme. Deri atëherë, qofshin kujdesin Allahut. Selamu alaikum, rahmetullahi u berekatuh.